Dhe ne pikërisht për draftin do të flasim sot në ditar. Ekziston apo jo ky draft? Me mua në studio është bashkuar nga Prishtina këtë mëngjes në Tiranë zoti Edrizan Shala, ekspert, njohës i çështjeve të sigurisë. Mirë se vjen, kënaqësi që je në studion tonë. Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi. Unë nisa me pikpyetjet nëse ekziston apo jo një draft i tillë. Qeveria e ka quajtur draft pa autor, opozita ka kërkuar që të kundërshtohet çdo draft apo propozim që në thelb ka arritjen e një marrëveshje me njohje reciproke dhe jo pa njohje reciproke, sikurse mund të vijë përmes këtij propozimi. Ekziston apo jo së pari ky draft? Draft gjerman. Unë kam sjellë draftin me veti. Pra ekziston. Ekziston është një draft i cili ka dalur nga dy shtetet mike të cilët kanë marrur çështën e dialogut në dorë për të arritur një zgjedhje përfundimtare. Është një draft i cili është bërë nga Berlini zyrtar nga Parisi. Pra ka një autor, sepse deri më tani është thënë se nuk ekziston autori këtij drafti, këtij statusit, është autori dihet sepse edhe më herët kemi patur një rast të tillë ku qeveria ka kundërshtuar një ekzistim të një drafti, ndërsa pas disa ditëve është vërtetuar se drafti si propozim ekziston dhe është i njohur edhe kryeministri edhe presidenti i vendit. Çështja e draftit mund themi që de facto e cënon rendin juridik kushtetues të Republikës Kosovës. Pa hyrë në detaje, për sa kohë ju e keni një kopje të këtij drafti, do të thotë që dhe në qeveri është dorëzuar. Në qeveri, prej sa kohësh? I ka dikun në afro 10 ditë që është dorëzuar ky draft përmes ministrës së punëve të jashtme të Kosovës, drejtim të zyrës së kryeministrit. Tani ka edhe presidentja e Republikës së Kosovës një draft të tillë. Pra de facto ky draft ekziston dhe në aspektin e analizës juridike kushtetuese, ky draft e cënon rendin kushtetues të Republikës Kosovës në qoftë se aplikohet dhe me këtë aspekt edhe ish kryeministri Isa Mustafa e ka kundërshtuar draft propozimin e tillë. Pra në këtë aspekt ne duhet të dalim me një propozim të ri, me një draft të ri nga ana e institucionit të Kosovës, i cili draft duhet të jetë në harmonizim të plot me kushtetutën e Republikës Kosovës, sepse ekziston një marrëveshje finale në mes Kosovës dhe Serbisë në të 2015-s, sa i përket statusit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, dhe ato është precizuar që nga vendimi i gjykatës kushtetuese se duhet të jetë në harmonizim të plot me kushtetutën e vendit. Megjithatë është një çështje që është diskutuar për 9 vite rresht, por më lejoni t'ju pyes edhe për kuriozitet më tepër. Drafti gjerman është pjesë e propozimit franko-gjerman? Drafti i cili tani është këtu në studio. Që mban emrin drafti gjerman. Është drafti gjerman, është një drafti i cili ka ardhur nga propozimi i draftit final të propozimit franko-gjerman, sepse drafti i propozimit franko-gjerman si tërsi ka edhe elementet e tjera përcjellse. Pra elementet e tjera përcjellse është asociacioni i komunave me shumicë serbe si kusht i një vendimit ndërkombëtar të arritjes së asaj marrëveshje. Pra duhet të zbatohet. Deri më tani është prolonguar oshtyrë që të jetësohet një asociacion i tyre, sepse de facto dhe de jure Kosova në këtë aspekt i krijohet një autonomi substanciale brenda shtetit të Kosovës, hupet unitariteti i shtetit të Kosovës, pra në këtë aspekt është prolonguar dhe deri më tani nuk kanë dëshiruar asnjë qeveri e mëparshme ta jetësoj një propozim të tillë, ndërsa tani nga presioni i madh ndërkombëtar ka ardhur një draft propozimi të tillë. Qeveria e Republikës Kosovës është duke hartuar draftin e vetë propozues. Që e kundërshton? Që le të shpresojmë se e kundërshton. Me sens se tani më ekziston drafti, pra është një materie ku mund punohet mbi këtë materie, pra derisa ekziston kjo materie, atëherë ne duhet të analizuar dhe shqyrtuar me ekspertët e rendit kushtetues, që në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë rendi kushtetues i Republikës Kosovës mos të cenohet, sepse duhet të them me eksplicit 114.8.9. Ato atakohet rendi i sigurisë publike. Po pse cënohet? Nëse i marrim të gjitha komunat me shumicë serbe, synohet integrimi serbëve në të gjithë territorin e Kosovës, thuhet në draft më sa është publikuar. Na sqaroni pak. Çështja pse cënohet? Vendimet të cilat i merr asociacioni i komunave serbe sipas draftit gjerman, është vendimet të cilat nuk mund t'i kundërshtoj niveli qendror në këtë rast, qeveria e Kosovës, po duhet këtë kundërshtim ta bart në gjykatën kushtetuese. Pra de facto krijohet një entitet juridik, entitet kushtetues. Pra nuk mundet në aspektin legal ta kundërshtoj sikur se një vendim të ndonjë komune,
këtë rast kundërshtohet vetëm përmes një vendimi të gjykatës kushtetuese. Pra de facto bëhet një entitet i tretë shtetëror, si është niveli lokal, krijohet asociacioni si entitet i tretë, i dytë i mesit dhe niveli qendror. Pra me këtë aspekt cenohet rendi kushtetues i Republikës së Kosovës sipas këtij draft propozimit nga ana gjermane. Tjetër, çfarë do të veçonit nga të 17 pikat që propozohen nga Gjermania dhe Franca? Çështja e pikave që e atakojnë sigurinë e Kosovës është neni 14.8 dhe pika 9 e këtij nenit, ku në mënyrë eksplicite precizohet që drejtori i komunës, drejtori rajonal i policisë së Kosovës vjen me propozim nga ky asociacion, drejtim të ministrit punëve të brendshme. De facto, meritokracia, që është një element kyç, nuk praktikohet. Në këtë aspekt, as ministria punëve të brendshme nuk ka nevojë fare të hapë një konkurs, sepse ashtu kështu do të bëhet një propozim nga ky entitet i ri juridik. Pra, në këtë aspekt, cenohet në mënyrë tërthorazi siguria nacionale e vendit, në mënyrë të drejtë për drejtë siguria publike e vendit, sepse drejtori i cili do të propozohet është pjesë e policisë së Kosovës, por nuk është i dëgjueshëm. Nuk është vendimarrës. Nuk është i ndërgjueshëm sa i përket marrjes së vendimit nga niveli qendror për zbatimin e lëshmërisë në atë pjesë. Pra ai komandanti që do të vendosë atë, de facto do të shërbejë këtij asociacionit, e ku dihet se pjesë e këtij asociacionit është politika zyrtare e Beogradit e involvuar, dhe në këtë aspekt rrjedha informacioneve mund të bëhet shumë alet dhe mund të cenohet mirë të drejtë për drejtë edhe siguria nacionale e vendit. Meqense më përmendët politikën, asociacionet, paktën majsta kuptuam, ju do të na shpjegoni, do të kenë kuvendet e tyre, këshillat e tyre komunal, do të kenë presidentin e tyre, zëvendës presidentin e tyre, një shtet brenda shtetit duket. Është ato një de facto është një Kosovë në miniaturën e ish pjesë përbërës e Jugoslavisë, ka qenë Kosovë një autonomi në vete. Pra, de facto, asociacioni është një autonomi brenda shtetit juridik, politik, ekonomik të Kosovës. Pra, me këtë asociacion, bëhet bosnjizimi i Kosovës. Sepse, de facto, asë një vendim nuk mund të zbatohet pa kaluar përmes asociacionit në qoftë se kundërshtohet qoftë pala ose pala tjetër, atë çështë do të kalon në gjykatën kushtetuese dhe de facto po bëhet palë juridike kushtetuese ky asociacion që mund ta cenoj rendin kushtetues dhe mund ta prolongoj çdo të arritje apo në orientim proaktiv të Kosovës drejtim të BE-s dhe NATO-s. Zoti Shala, çfarë mendoni se e ka shtyr Gjermaninë dhe Francën që të arrin deri në një propozim të tillë edhe konkret me pika konkrete, për sa kohë është kundërshtuar nga ana e politikës, për sa kohë është hedhur poshtë edhe me vendim nga gjykata kushtetuese në 23 dhjetor të 2015-s. Çfarë mendoni se i ka shtyr këto dy shtete superfuqitë e Europës të arrin në një përfundim në një propozim të tillë më saktë? Çështja është që Kosova ka një konflikt të ngrirë me shtetin serb, apo shteti serb nuk e aksepton pavarësinë e Kosovës, dhe tu patur parasysh zhvillimet të cilat janë ndodhur mes Ukrainës dhe Rusisë dhe tentativës për të cenuar rendi i sigurisë në vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, atëherë Bashkimi Evropian respektivisht dy fuqi të cilat e determinojnë procesin politike, Franca dhe Gjermania kanë marrë vendim konkret që në raport të çështjes Kosovë-Serbi të atakohet përmes një gjetjes një forme apo një moduli i cili mund ta pezulloj konfliktin e ngrirë dhe kështu të vazhdohet me tutje përmes bisedimeve, përmes parafrime, përmes investime nga bashkësia ndërkombëtare në mes Kosovës dhe Serbisë, që këto të dy palet në një periudhë 10 vjeçare të binden dhe të ulen dhe të pajtohen për aktin final të njohjes së reciprocitetit, sepse me këto propozime, qoftë për statusin, qoftë propozimin franko-gjerman se përket komplet arritjes marrëveshjes së përgjithshme, nuk garantohet njohja reciproke në mes Kosovës dhe Serbisë. Pra prolongohet. E çështja e prolongimit e atakon edhe qëndrueshmërinë e një propozimit apo një modeli të tillë. Kam përshtypjen që në këtë rast Kosovës i kërkohet shumë më shumë nga sa i kërkohet Serbisë. Serbisë çfarë i kërkohet? Pra nëse Kosovës i kërkohet që të pranojë krijimin e asociacionit me të komunave me shumicë serbe dhe integrimi i tyre edhe zgjerimi më pas i tyre komunave serbisë, çfarë i kërkohet në këmbim? Çështja e Serbia de facto është një marionet e shtetit të Rusisë dhe bashkësia ndërkombëtare ka frikën e madhe që Serbia të vazhdojë tutje
të jetë protagonist kryesor i politikës ruse në Ballkan, de facto edhe në Evropë, dhe me çdo kusht tenton që përmes këtij lidhatimit ndërkombëtar diplomatik, Serbia një herë për gjithmonë të shkëpus orientimin e saj nga Rusia dhe të vazhdojë në kurrizë të Kosovës. Në kurrizë të një procesi që për ne është shumë i dhëmshëm, ndërsa për bashkinë ndërkombëtare është një pikë e vogël gjithë në këtë proces të geostrategjik dhe geopolitik që duke ndodhur. Sikur se kanë raportuar orët e fundit mediat në Serbi nga Novosti e të tjera me radh, Aleksandar Vučić është shprehur se kam patur një presion të shtuar ndërkombëtar që një marrëveshje finale me Kosovën të arrijë brenda dhjetorit të këtij viti. Mendon se është e mundur arritja një marrëveshje të tillë, qoftë me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, sikurse ndodhi ditët e fundit me Lajçakun, me Skobarin që vizitoi edhe Prishtinën dhe Beogradin, apo një rikthim të mundshëm në Bruksel? Çështja a mund të arrijmë një marrëveshje finale në këtë vit, nuk besoj dhe nuk shpresoj që ne mund të arrijmë një marrëveshje finale këtë fund vit, sepse mos harrojmë një element. Vendimet të shpejta mund të pengojnë, mund të lëndojnë procesin e të ardhmen. Pra ne duhet të jepëm vetës kohë dhe hapësirë dhe të gjindet mas për konsensusi i mbranshëm politik në Republikën Kosovës të precizohen pikat, kyqe, me të cëtë duhet punoj qeveria Kosovës në raport me bashkinë ndërkombëtare, në raport me Serbinë, pse jo të formohet një ekip i unitetit ku gjithë përfaqësuesit e subjekte politike do të jenë pjesë përbërëse këtij, siç ka qenë 2006-2007, ku nga ajo më pas të rrjedhë pamarësia e Republikës Kosovës. Pra në këtë aspekt ne duhet gjetur modalitete dhe duhet vëmë argumente në tavolinë e bisedimeve se procesi e arritjes së zgjedhjes finale në mes Kosovës dhe Serbisë të shtyhet edhe për një afat caktuar kohor, derisa të kuptojmë në thelb propozimin franco-gjerman dhe në asese ne nuk duhet lejuar që të vazhdojmë ta përçafojmë modelin e dy Gjermanie, sepse de facto ne nuk kemi një këmbë me komunitetin, me qytetarët apo serb, pra çështja e dy Gjermanive është që ne nuk na lejohet shkëputja nga Serbia, nuk na lejohet as bashkimi me Shqipërinë. Pra në këtë aspekt të pengohet aja ideja e ka mos me popullin shqiptar se të bashkum në një shtet. Pra janë shumë elemente të vogla që në përbërje mund të atakojnë edhe sigurinë e përgjithshme nëse ne nuk jemi të kujdesshëm. Po mund të ishte shfrytzuar më mirë ky moment, kjo vëmendje e shtuar, ky presion i shtuar i ndërkombëtarëve për Kosovën dhe Serbinë në këtë moment me të gjithë situatën gjeopolitike që nga fillimi i luftës ruse në Ukrainë. Denisa, çështja është në Kosovë kemi patur ndryshime të shpeshta të qeverive, pra nuk kemi patur një qeveri konstante, stabile, e cila ka mund të çojë proceset më tutje, pra derisa ne jemi marrë me vetveten, proceset në arenën ndërkombëtare kanë vazhduar sipas dinamikës së tyre të parapar. Pra kemi ndjen në aspektin e Kosovës kemi patur shkëputje të informacioneve dhe të procesit, pra kjo e ka atakuar dhe de facto ne nuk kemi qenë vigjilent sër për kësaj pike ku Serbia në anën tjetër ka vazhduar në aspektin periodik të kërkoj, bëj propozime, qoftë statuset e caktuara, qoftë edhe modelit të ndryshme, ku bashkia ndërkombëtare ka akseptuar si pala e cila po tenton të gjejë një zgjedhje finale në mes Kosovës dhe Serbisë, të jetë pala serbe, ndërsa pala Kosovës, e cila de facto në këtë raport të arenës ndërkombëtare është duke shëndruar në një agresor që de facto nuk është edhe qëllim, nuk është në këtij kësaj marrëveshje finale të arritjes mes Kosovës dhe Serbisë, sepse pala agresore di se kush është. Pra në këtë aspekt diplomatia kosovare ka dështuar në çdo aspekt, qoftë në nivelin hierarkik, qoftë në nivelin operativ. Për ta mbyllur me propozimin franco-gjerman, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku janë në të gjithë këtë përpjekje diplomatike? Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë frikën të sa i përket çështjes së zhërimit të luftës dhe potencialit të mundshëm të një krize evropiane, të cilat mund të shpi lufta Ukrainë-Rusi, sepse atë ende asgjë nuk është përfunduar dhe vazhdon tutje të ketë një aktivitet të forcave ruse dhe intensifikimi, arritje ndonjë marrëveshje, ndonjë futje, ndonjë shteti tjetër në luftë në Ukrainë, por de facto Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke marrë me çështje shumë më të mëdha të cilat atakojnë komplet globin në të cilën jetojnë. Sa arritja një marrëveshje Kosovë-Serbi. Dhe sa i përket çështjes se përfaqësuesit Escobar, që është në Kosovë si deleguar shtëpisë së bardhë. Unë mendoj, ai në fund të fundit thotë Kosova është në Ballkan, Ballkani është pjesë e Evropës, kjo është çështje duhet të zgjidhet përmes rrugës së bashkimit evropian dhe ne vetëm e mbështesim çfarë do zgjidhë eventuale që mund të vijë. Mos harrojmë një gjë, e propozimi më adekuat, më i mirë, ka qenë propozimi i ish presidentit amerikan Donald Trump, i cili
në qendër të asoj marrëveshje ka qenë njohja reciproke e Kosovës dhe Serbisë përmes zhvillimit ekonomik. Pa. Pra, largimin nga ai propozim nga ish-presidenti amerikan de facto na dolën përballë draft statuset të caktuar të cilat atakojnë sigurinë e përgjithshme. Dhe nuk mund ta lë pa e mbyllur duke prekur një tjetër çështje, 31 tetori është shumë afër, vetëm 10 ditë ndajnë nga arritja një marrëveshje për çështjen e targave mes Kosovës dhe Serbisë, që mund të shkojë edhe deri në një përshkallëzim, shpresojmë që jo, por për një përshkallëzim të ri të situatës në veri të Kosovës, sikurse ndodhi më 31 korrik. Mendoni se ka kohë mjaftueshëm në këto 10 ditë për të arritur një marrëveshje? Mendoni që ka diçka gati? Çfarë do të ndodhë me makinat që nuk i konvertojnë targat e tyre në atë të Republikës së Kosovës dhe strukturat paralele që veprojnë atje, tha ministri Zvetçla një javë më parë në A2 CNN, janë shumë të rrezikshme. E di që e keni ndjekur intervistën dhe keni patur edhe kritika për deklaratat e ministrit. Janë problematike këto struktura atje? Në rend pa më lejo të filloj bisedën kështu. Propozimi i deleguarit special Escobar që të shtyhet, prolongohet zbatimi i vendimit për targa edhe për 10 muaj të ardhshme, është një element esencial që çështja e sigurisë mund të atakohet, mund të cenohet siguria dhe rendi kushtetues i Republikës së Kosovës në atë pjesë. Ndërsa në anën tjetër kemi një vendim dhe një deklaratë nga ana e qeverisë së Republikës së Kosovës që duhet zbatuar vendimi i reciprociteti dhe lirshmëria në atë pjesë. Pra, mund të lindë një pyetje këtu esenciale. A ka Kosova të drejtë të shtrijë autoritetin e saj dhe lirshmërinë në atë pjesë? Në shoftë se ka të drejtë, atë duhet bërë zbatimi i vendimit me 31 tetor. Në shoftë se nuk ka të drejtë, atë de facto statusi i asociacionit do e veshërsa edhe më tutje në rast se do të jetësohet, do të pranohet. Pra, çaj përkët atyre strukturat të cilat gjenden atje, janë struktura mirë të organizuara, ka hierarki komanduese të cilat e mbështet Beogradin zyrtar. Kemi struktura paralele të sigurisë veprojnë atje të konvertura edhe në aktivitetet kriminale. Pra, ka dy elemente, elementi kriminal dhe elementi strukturor shtetëror i Serbisë. Mos harrojmë, çdo vit Serbia investon mbi 100 milion euro këto struktura, këto mekanizma të cilët pengojnë shtrinë autoritetit të Kosovës në atë pjesë. Pra, nuk keni as pak optimizëm deri më 31 tetor, një nëntori më sakt. Unë po shpresoj që çfarë do vendimi që do e merë qeveria në aspektet legal, ligjor, policia Kosovës të ketë parapor një plan operativ, pse jo të bashkë veprojë dhe bashkë rendojë veprimet me këforin si reaguese e tretë në këtë aspekt dhe një të shtrim autoritetin dhe sovranitetin dhe integritetin tonë të mbrojmë në atë pjesë dhe asësi mos të lejojmë që çështjet e sigurisë të shndrojnë në çështjet politike të cilat më pas do të na kushtojnë në procesin e ardhshëm. E qartë. Zoti Shala, faleminderit për kohën tuaj. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe që na zbardhët detaje nga drafti gjerman. Ishte kënaqësi biseda me ju.